1.3 hektar, plot e për plot historie trashëgimi. Kaloja Harilaçit që i takon periudhës së antikitetit të vonë, gjithsesi mesjetës, diku nga shekulli i 4, pa dyshim që është një pikë fort në kulturën tonë. Gërmimet arkeologjike nisin vite më parë nga ku nxorën edhe artefakte e restaurime të mureve mbrojtëse. Ka kaluar kohë e gjatë që këtu këmbë arkeologut e as turistit nuk shkel më. Çka po ndodh me këtë kalo? Unë fillimisht du të them se gërmimet arkeologjike në kalon e Harilaçit kanë fillu që dikun vitin 2007, nëse zgabova. Dhe që nga jo periud kohore, ne në për vite jemi mundu që spoku kalon e Harilaçit ta nxjerrim në sipërfaqe. Dhe këtë punë kemi bërë. Kalon e Harilaçit sot ka një mur rrethues, me dimensionet e veta. Është një kalo që ka dha dhe ka prodhu historinë në vete. Këtë e them duke u bazu të gërmimet që janë bë dhe të shënimet që janë nxjerrë nga ekspert të fushës. Me aq sa u punuan në kalo, sukseset e gjetjeve kaluan kufijt. Po kthejmë edhe njëherë mrapa. Në çato vite që kemi bën ne zbulimin dhe që kemi bën gjitha ato gërmime atje, mos tham tërësisht, por pjesën më të madhe të buxhetit e kemi orientuar te kaloja Harilaçit. Dhe kemi shpenzuar bukur shumë. Dhe jemi të lumtur që kemi shpenzuar sepse kemi arrit me i botu 2 libra për këtë kalo dhe si material është përdor, kjo kalo është përdor edhe në një konferencë të nivellit ndërkombëtar në Francë. Tani, në këto vite do thotë që nga periudha e para pandemisë, e gjatë pandemisë deri tash, atje nuk kemi investuar. Sigurisht e kemi ndërmend dhe planifikojmë që të punojmë edhe më shumë në këtë drejtim. Por me thonë të drejten, jemi lënë pak anash nga ona institucioneve. Unë po them, gjatë asoj kohë ka investuar edhe Ministria Kulturës, por në shumë të vogla, nuk mund tash të kalkuloj dhe të deshifroj se sa ka qenë ajo, po nuk kanë qenë mjetet mjaftueshme dhe si rezultati kësaj është edhe vetë gjendja e tanishme, gjendja ekzistuese e kalos. Sepse po të kishte investime pak më të mëdha, sigurisht se kaloja do të vinte duke dalë edhe më tutje në sipërfaqe dhe do ta merrte formën e vetë të dëshiruar që ne kemi të projektuar nga ekspertët e arkeologjisë. Me projektin e një qendre multifunksionale që përfshin galerinë e arteve, muzeun, bibliotekën dhe hapësirat për kulturë dhe rini, eksponatet e kalas do të kenë jetë më të gjatë. Kemi shumë eksponate që janë gjetë në kalon e Harilaçit, të cilat i kemi të ruajtura në këto në fushë Kosovë, në muzeun e qytetit, i cili është jashtë funksionit për shkak të kushteve me cilat jemi atje, por që besojmë se tani ato veç jemi në procesin e konzervimit të tyre dhe restaurimit të tyre, ato do të ruhen, do të paketohen dhe pastaj sigurisht do të jenë të ekspozuar atje. Kështu që po them një orientim i ynit si institucion kësaj rrade është të investimet në infrastrukturën kulturore. Po them duke pas parasysh krejt potencialin që kemi si qytet, po mendojmë dhe po shpresojmë që të arrijmë të sporë edhe të javëm një farforme si prioritet gjatë këti vit edhe vitit tashëm që të kemi këto objekte me cilat do t'jenë të shfrytëzueshme dhe në dispozicion të artistëve, krijuesve dhe të gjithë dashamirëve të artit, muzikës, kulturës e tjera tjera. Kaloja brenda vitit shfrytëzohet për ndonjë ndaj dedikuar të rinjve dhe fatmirësisht nuk kërcënohet nga faktori njëri.